Memorandumi që në shkruajmë sot për bashkëpunimin ekonomik me Shqipërinë e Shteteve Bashkuara, faktikisht do të ndikoj ndjeshëm në hapjen e një kapitulli të ri për investimet e drejtë për drejta, jo vetëm amerikane, po në tërsi të huaja në Shqipëri, do të rrisë eksportet shqiptare, do të përmirësuar ndjeshëm bilancin tregtar dhe do të çfus në rrugën përfundimtare të realizimit një ëndër 50 vjeçare që është ndërtimi i Skavicës, i hecit Skavicës, gjë që e kthen Shqipërinë nga një vend i pasur në burime hidroenergjetike, por i varur në vimësi nga moti dhe nga importi, në një vend sovran në aspektin e prodhimit të energjisë. Memorandumi po ashtu do të nxisë dhe e falenderoj në sekretarin për bisedën shumë interesante që kemi zhvilluar dhe për angazhimin e tij personal për të nxitur bizneset që të vazhdojnë në këtë proces ku qeveria amerikane hedh hapin e parë duke u futur vetë për mes këti memorandumit dhe duke angazhuar vetë për të mbështetur me ekspertizën e vetë, me teknologjinë amerikane dhe pa tjetër dhe për financimin gjë për cilën do të punojnë bashkarisht ndërtimin e Skavicës, në mënyrë që të tjerët të vazhdojnë të ndjekin të shembull. Dhe kur thash investimet amerikane dhe jo vetëm, kam parasysh impaktin e madh që do të ketë ky hap, por edhe hapat tjerë që do të hidhen nga kompanitë amerikane mbi kompani të tjera europiane apo përtej Europës, nga vende mike. Ne kemi të përcaktuar vijën tonë, për ne paraja që vjen për të investuar në Shqipëri nuk është një para që vlen njësoj, sikur vjen nga i vend mik, sikur vjen nga vende që nuk hyn ndër miqtë tanë më të preferuar dhe nuk janë aleat strategjik dhe partner strategjik të Shqipërisë. Në këtë rast, ne jemi posaçërisht të kujdesshëm. Ndërkohë që do të bëjmë çmos në vijim, vazhdimisht, siç kemi bërë, që paraja që vjen nga vendet mike të mos ketë pengesa dhe të përkthehet në rritje ekonomike, të përkthehet në punësim, të përkthehet në përfitim reciprok. Aspekti tjetër i rëndësishëm është ajo që ka memorandumi ofron për të patur një udhërrëfyes në sektor strategjik. Dhe këtu kam parasysh që nga burimet energjetike tek infrastruktura, turizmi dhe teknologjia, dhe posaçërisht kam parasysh konfirmimin e qëndrimit ton, e qëndrimit ton të kahershëm, që Shqipërisë, por dhe rajonit, i duhet një qasje strategjike për të pasur rrjet të sigurt, rrjet të sigurt në procesin e kalimit në nivele tjera të digitalizimit dhe të transferimit të dhënave.